emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Çdo lavd dhe falenderim i përket Allahut, i cili i shpalli robit të vet Muhamedit një libër të dëlir nga çdo shtrembërim. Një libër të drejt për të paralajmëruar në përmjet ti dënim të ashpër për jo besimtarët dhe për t'u dhënë lajmin e mirë besimtarve, të cilët bëjnë vepra të mira, se për ta do të ketë një shpërblim të bukur, xheneti, në të cilin do të qëndrojnë për herë. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلنرحم الله جل وعلا. I dërgojmë salavat dhe selamë më të dashurit tonë Muhammedit a.s. Të ndëruar vëzër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E lusim Allah në fuqiplot që këtë takimi unit jetë prej punëve tonat mira, të cilat do të në ndihmojnë nesër në takimin tonë me Allahun Gjellë wa Ala. Sonte e kemi më radhë takimin e 13, apo pjesën e 13, të komentimit të surës Kef. Faktikisht ne në fakt nuk kemi duke i komentu ajetet në nga ai aspekti klasik i komentimit të Kur'anit, sikur se ulemaja e kanë themelu këtë shkencë duke marë ajet për ajet, pastaj fjalë për fjalë të çdo ajeti dhe të zbërthehet. Mirë po, ne qysh në takimin e parë ju kemi thonë se qëllimi për këtyre takimeve është që të nxjerrim mësime, të nxjerrim dobi nga surja Kef. Dhe sonte kemi takimin e 13 dhe në fakt është takimi i fundit me surën Kef. Inshallah taala prej javës që vjen do të fillojmë me një temë të re, prapë me meditimin e Kur'anit. Mirë po, sonte do të përmbyllim sa i përket mësimeve dhe dobive që kanë të bëjnë me kapitullin Kef. Javën që kaloi, kemi folë se prej faktorve dhe prej shkaqeve që ata djelmoshat të cilët kanë ikë dhe janë strehu në shpellë, dhe ikja dhe strehimi i tyre në shpellë ka qenë vetëm që ata me rujt imanin e tyre, me rujt besimin e tyre, me rujt akidin e tyre, një prej atyre shkaqeve që i këpërmend javën që kaloi, është se ata e kanë aktivizu çështjen e konsultës, janë konsultuar me zvete, masi i ka godit kjo bela, mbretja saj kohë e ka shpall vetën Zot, dhe jo vetëm që e ka shpall vetën Zot, mirë po i kanë dje krejtë të tjerët që s'kanë mendu që ajo është Zoti. Atëherë këta masi janë ikë në shpel dhe qëllimi tyre ka qenë me u strehu dhe me shpetu për i këti kriminelli, ata prap janë strehu, duke u strehu kanë fillu konsultat. Si mi abotash, si mi abot dhe si me arrit me i shpetu sherit këti njerit keqë. Pasaj një faktor tjetër i cili i ka bo këta me qenë të sukseshëm, ka qenë jo ngutia, nuk jo ngut, po kanë pas maturi dhe gradualitet në veprimet dhe qëndrimet që i kanë marë. Pastaj qëndrushmëria dhe stabiliteti i tyre në principet e tyre. Dhe kemi përmend të shumë, si pikë shumë të rëndësishme, sa rëndësit ka të ma dhe ka njetën ton, ne me qenë të qëndrushëm dhe stabil në principet tona. Zatën sëtë muslimant kanë kriz.
Sot ummeti Muhammedit alayhis salam ka krizë të madhe në këtë aspekt, se nuk kanë stabilitet dhe qëndrueshmëri në principet dhe në parimet e tyre. Ne si musliman, pjesën ndërmuese të parimeve tona, të parimeve të fesë tonë, principeve të fesë tonë i dim. Mirë, po problemi është se nuk i respektojmë ato. E për cilësha një hoqë të ndërum prej o gjallarve më të mëdhej të Kosovës në një emision, për jabën një dëgjus një pytje, për i thot, hoqë i ndërum, ne muslimant pëndihemi të hidhrum e të zemrum për shkak ofendimeve që jabën pejgamberit alejhiselam. Rasti i filmit të shpifur të fundit dhe spëndanin ato gazetat në Francë dhe tash në Gjermani me publikimin e fyrjeve dhe ofendimeve në adresën e Muhammedit alejhiselam. Po i thot hoqë, ne jemi të zemrum për këto ofendime që po i ndodhin të dashurit tonë Resulit alejhiselam. Thot mirë po, a duhet të ndihemi të zemrum në të njëjtën kohë kur shohim se disa prej muslimanve tallen me Muhammedin alejhiselam? Në çfarë forme? Disa prej muslimanve tallen me një grup tjetër të muslimanve që ata mundohen me i qunë vend porositë e Muhammedit alejhiselam. Dhe kjo është më e rëndë se sa ata çka po e bëjnë të pafet. Se qafira jonë nuk e njohin Muhammedin alejhiselam. S'ka dyshim se ofendimi e tallja e shpifjet e trillimit që ja kanë bërë Muhammedit alejhiselam është e rëndë. Mirë po, po ashtu është e rëndë kur dikush prej muslimanve tallet me muslimant tjerë që mundohen me i qunë vend porositë e Muhammedit alejhiselam. Edhe kjo është e rëndë. Kur njëri që është musliman, ndoshta është edhe namazdi, tallet me ty ose të ofendon ose të akuzon ose të etiketon pse ti i respekton porositë e Muhammedit alejhiselam, sunetin e tij. Edhe kjo është e rëndë. Edhe për fat keq, kësi musliman kemi shumë. Dhe nuk do të fitojnë muslimanët asnjëherë derisa muslimanët të mos edukohen, që të kenë qëndrueshmëri, që të kenë stabilitet në principet e tyre, në parimet e tyre. Ne fitojmë me principe, ne fitojmë me parime. Të ndërum vlazën, ju e dini çfarë presioni i kanë bërë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. I kanë thonë, nëse e ki me të martu, po të qohën krejt prisat e fise dhe arabe, dhe po të gjojnë qike në matë bukuren, e po të martojnë, e rahatau, e ndale këtë luft që jetu e bo karshi feston. Dëshin me ndale pejgamberin për fjales la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, se pejgamberi e lufton të shirkun i dhujtarin. Tha, nëse dënë pare, po të bojnë matë pasurin e arabve. Nëse do në pushtet, po të bojmë bret. Nëse je smut, po të shtihohet diqka. Po lypim ku ka e ku s'ka doktor, e po të bim një loq. Qëka i kanë thonë fund? Krejtë në fund, qëka i kanë thonë? Qëka i kanë thonë pejgamberi? Me ma pru dilin, me pas dilin në anën e djatë, edhe hanën në anën e majtë, une nuk i shkeli principet dhe parimet e mija. Jo, i ka thonë, kadal, mirë, s'po do në ti mishkel, hadë t'a bojmë një marveshje. Jo në mundu gjithë qysh me i bo presion me të shupej. Hadë e na po bojmë musliman, 2 vjetë po i bojmë i badet Allah, 1 vjetë po i bojmë i badet idhujve. Kull ja e juhel kafirun, la a'budu ma ta'budun. A, ka zbrita e, nuk ka me bokë si pazare. Nuk ka me i shkel principet dhe parimet. Për ato muslimant, kur të edukohen dhe të arin në këtë gjendje, sa ata i respektojnë principet dhe parimet e tyre, atëre mos kemi ne problem me kafira, kemi fituna. Ne problemin i kemi se semi muslimant mirë. Si të bohen muslimant, muslimant të vërtetë dhe të mirë, o kripuna mo, o kripuna mo, fitumna. Po na nuk mundemi me kërku fitoren kur ne nuk kemi muslimant mirë. Nuk mundemi me fitu fitoren, s'mundemi me shpresu. Ne e mukon sëndimtar, ku ne nuk jemi muslimant mirë. Po vazhdojmë vlazën sonte duke i përmend faktor tjerë, shkaqe tjera, që i kanë bërë këta djelmosha me triumfu. I kanë bërë këta djelmosha në fund me dalë
fitimtar, duke rujtur edhe besimin e tyre, po duke nalon neve një shembull dhe një mësim të madh si duhet njëri të jetë triumfues dhe fitimtar. Një prej atyre shkaqeve, një prej atyre faktorve që kanë triumfu këta djelmosha është butësia edhe urtësia. Dhe që një që ka përna thëtë Allahu të barë këva tala për këtë element shumë të rëndësishëm, që këta kanë qenë të urtë dhe kanë qenë dëbut, jo të ngutëshëm e të matur në vendimet dhe në fjalët dhe në lëvizjet që i kanë bërë, por ato kanë shpëtu. Dhe që ka thëtë Allah Azza wa Jalla për ta: Fab'athu ahadakum bi warqikum hadhihi ila al-Madina falyanzur ayyuha azka ta'ama falyatikum bi rizqin minhu walyatalattaf. Që këp ajet, këtu na i kemi disa mësime që kemi nëzirë, po përfëllojmë prej fjales të fundit, wal jetë alat taf. Qështë ka pëllot Allahu Dhul Gjelal për këta djelmosha? Kër ju ka dalë gjumi, sa kanë fjetë këta në shpel? 300 plus 9 vite. Kanë manuar pak ma vonë, Allah Allah, qëfar mrekulli ju ka ndollë të në djembe. Kër ka linë dili, këta e në konë në anën e djathë të këthim të flajtë. Kur ka përëndu dili, jënë konë të këthymë cilën anë, të majtë. Qeni që e konë me ta, o konë i këthymë me ftyrë ka dera shpeles. I ka pasë këta mrapa. Allahu Dhul Gjelal thëtë, mi paspa qeni këta, që shënë konë, ish trishtu qeni dhe ish ikë. Po Allahu e ka bo që ftyra qenit më konë ka dera e shpeles. Se ish ikë qeni. Kur kanë përmendur ulemaja, Allahu Dhul Gjelal, do të na vjen pak më vonë, Allahu Dhul Gjelal thot, i thot Allahu Dhul Gjelal pejgamberit alayhiselam, dhe na drejtohet neve kur lexojmë ajetin. Thot sikur ti kishe me i pa ata kur flajshin, kishe me mendu që janë çut. Thot po ata janë kon të fjet. Thojnë ulemaja, disa prej ulemave sikur Ibn Kathiri, thot kanë fjet me syqel. Pastaj Allahu thot, Me pas pas mundësi ti o Muhammed mu afru afer tyre, kishe me ik me i tyne me të mere me frig. Allahu Dhul Gjelal i ka rotullu ata me njëzë mbramje, hen krat djath, hen krat majt. A ki pa dikush prej neve me bova kia me flet një 7 cata, 8 cata, 6, 10, ves një kra, i del gjumë, oh, ku ko këna pi, janis edhe e njësh dorën e ti. Po 309 vjetë me flet një kra, Fshë Allah Dhul Gjelal, që shëtët, thët i kena rëtullu, her i kena rëtullu në kratë djath, her i kena rëtullu në kratë majtë, mërkulli. Po i këthehemi këti elementit parë, dhe gjenë e ajetin, kër ju ka dollë gjumë i këtë në djemëve, i kanë thonë shoqishoqit, letë qohët njoni prej neve, edhe letë i merë këto pare, i kanë pasë paret pej argjendit, edhe letë del dhejnë qytet, letë zbrit për shpeles në qytet, dhe letë shkon me në pru ushqim, ama ushqim të halalit, kjo është një moment shumë i rëndësishëm që kena mundal mas pak. Feljendhur e juha ezke ta ama, ushqim të halalit, feljeti ku mbiris këminhu u alijet të lattaf, edhe ka dale, kur del ka dale, mush. Se këta nuk e dishin që 300 plus 9 vite ishin ndru sa mbretna, po këta, se këta kër u qunë për i gjumit, kër i bënën pytje shoqishoqit, që sa e në të flajtë, që ka thamë? Njoni thamë, Allah, më doket që një gjysdite. Tjetër thamë, më doket që një ditje në të flajtë. Këta nuk e dishin këta që 300 plus 9 vite, Allahu i ka bo me fjetë. Po që ka thamë ata? Walli jetë ala tafë. Qaj që i ka me dalë, derin qytet me zbrit, për me ble buk, do të musil me urci, ka dale. Kjo është mësimi i parë për ne shumë mënëci. Edhe në pej që në vyn mas partin familjet tona. Pastaj në Kërbalak, pastaj në vendin ku punojmë, e kështu më radhë. Qka ju tha Jakubi a.s. djemve ti, kur ndodhe ajo krize ekonomike, Jusufi, ku ishtë ashtë Jusufi? Qka ishbo Jusufi? Ishbo shumë i madhë, në borin mbretëror, ishbo ministeri, ekonomis, edhe kishë kërku me i menagju depot edhe magazinat që i këshin fut milin edhe grunin e Jusufi ju tha, Jakubi, baba, ju tha djemve, tha no bab,
jena me të pa ushqim. Tha shkoni në Egjipt. Po kur hini në Egjipt, hini ka dole. Mos bëni veprimet dyshimta. Dhe në thëtë vlazen, urtësia, maturia, mos më ungut, mos me marë malin, është element dhe faktor shumë i rëndësishëm për gjithë ne, nëse dëshirojmë me qenë të suksesshëm dhe triumfues. Kjo shumë si më rëndësi për ne. Qërë që ka i kanë thonë këta shëqit shëqit, walli e të latë tëfë, qaj që po del me ble bukë për i neve, se këta ishin në shpelë. Ka dole, mos më jo me asgonë, ka dole. Hadë po këthejemi ne, pëmarim këtë mësim të këtune gjelmoshave që kanë dalë fitimtar, sona në vujtet neve njëtën përdeqme. Dikush prej neve ka problem me nanën, në aspektin fetar. Ai tjetëri ka problem me babën. I treti ka problem me grunë. Nuk do në më falë gruja. Nuk do në më hinë shami. I katërti ka problem me djalin edhe me vajzen. I pesti ka problem me vlaun. I gjashti ka problem me kolegin e ti. I shtati ka me shokt, i teti. Si do të cilëmi ne? A do të nëzitojmë? Në botën islame, kemi lëj-lëj praktika. Kemi edhe praktikën e djenve të rritë gabum, që në emër të dëshirës për fenë, mirë po pa një huri fetare, të udhequn nga entuziazmi, të udhequn nga emocionet, në emër të përmisimit, në emër të projekteve për fenë, bojnë shkatrim. Edhe dojnë mi kapë armët, dojnë me ma shtetin dorë. Na bëjmë policia fetare, na bëjmë punë të mira, hajde t'i rehim na. Së po dojnë ta, i rehim na. Ati au qesin një bombe që atë një kafiq. Së shkon kështu? Nuk shkon kështu? Se në botën islame, këto praktika dhe këto përvoja të gabume, të gjenve të ri dhe të grupeve të caktume, që ata në start kanë pas qëllimin e mirë, po të regojnë se jonë të dështume. Dhe parandaj nga dalin problemet dhe defektet dhe kanceret e gjëmatët të këfirit dhe gjëmatëve tjera. Dhe shkon shejtani ata, i devijon, dhe shkon e vret muslimanin. Dhe kur dhe, që e ka bëndët? Po du me bo islamone, shëriat du me bëne. Nuk du në harame. Ha, në emër të ngutis, mungesa e urtësis, mungesa e maturis. Për ato vlazen, kemi nevoj të madhe për këtë element dhe për këtë faktor shumë të rëndësishëm. Ki problem me printet tu. A din bre? A din i bre djemë që unë e kom pas rast, kom dëgju disa prej djemëve që më kanë thonë unë e kom babën qafir. Allah në arrujtë. La ilaha illallah. Unë e kom pas rast, ty bisedu ose ty pikafe, thëtë unë e kom babën qafir. E udhu billah, subhanallah. Subhanallah. Nuk bënë kështu. Nuk është kjo islami jonë. Nuk është kjo feja. Po! Në fejnë tonë dhe në akidin e Muhammedit a.s. ka dhe të këfir. Po, ne i themi, ne kur plëtson të gjitha kushtet dhe i bjën dikuj kufri për mina, i themi kafir, se në nuk jemi murgji e. Mirë po, nuk duhet talëmi me këto fjallë, se këto jonë fjallë, këto jonë shablona, që vetëm ulemaja din me i përdor këto shablona. E din shablona mostra, një mjeshtën, që dënë me bo kreativitet, cili do mjeshtër, a i ka ato mostrat. Vëtëm ule maja din me i përdor këto. Me bo një pëntor i ri, me i marë mostrat, thot, dëna mi me pregadit materialin për sëtër pantol, për kolare, a i merë gëshont, edhe shablonat e prish krejt materialin e qënë poshtë. Në të më konë mjeshtër, andaj vëtëm ule maja din me i përdor kalëpat e të këfirit, kuj me i thonë kafir, të bdihit, kuj me i thonë bidatqi, munafik lëkut, fasik lëkut, e kështu me radhë. Dhe kur djemë të ri, që janë agjami, e në shumë të nërashtëve bashibuzuka, e të rëllaka, nuk mi afton dëshira për fenë, ti me i thonë dikuj kafir ose jo kafir, ose bidatqi ose jo bidatqi. Për që to kokra, qëto të spi, nuk bënë me i thonë plakit bidatqi. Nuk bënë me i thonë plakit bidatqi. Po,
Rasuli a.s. nuk i ka pas këto kokra. Dhe ai kur i ka bëu të sfit në gamzu me i bëu me gishta. Se kjo dorë dhe këto gishta do të dëshmojnë nesër para Allahut. Gjellu ala që ti ke thonë Subhanallah, Elhamdullallah. Mirë po një plak i cili nuk din me i numrua 33, 32. Plët ulemat mdhajnë Arabin Saudite dhe gjetiun bot thonë se në rastet e caktu me lejohën. Dhe ti do në me hasmu dhe me armicu një plak pse për i ka kokrat. Ha? Do të thot, do t'jemi të kujdesshëm. Për ato djemë të ri nga dëshira, nga entuziazmi, nga euforia, nga dëshira atyre madhe me bo pun të mira për Islam, nëzitojnë. Dhe gjatë nëzitimit e tyre bëjnë probleme. Për ato, me prind të tu, në radhë të parë, ndëgjëm Allahu të dashtë, ndëgjëm, nëse dënë me pas sukses ti, me nanën, me babën, me vlanë, me motrën, me grunë, me fmit, me migjen, me halën, me dajen, me shokt, e din cili është kushtit i parë nëse dënë ti mukon i sukses shëm, kushti i parë për ty është ti mas parti mukon muslimani mirë. Nëse ti nuk je muslimani mirë, gruja, nëse e sheh burin, se buri është musliman i vërtet, buri bën përpjekje me qenë muslimani devotshëm, gruja e ka shembull, e ka pas të shtëpia e ka, jurnek. Po kur gruja e din se burin e ka dilingji, e toni buri thot, more gru, ti pse s'po bën kështu, pse s'po bën? S'po e gruja dhe patë, ku i pika zëmën e ti, në gjatë ju bërë s'pare jeti, ti i mashtran tjertë. Ha? Nana, baba, a nuk e nje nana dhe baba e vladin? E nje, po qysh se nje? Për ato vlazen, mas parti ne do të bëjmë përpjekje të bëhemi musliman të mirë. Sigurisht, jo në ato kushtet me pas dituri, me njoft fen, më koni sinqert, me pas... Mirë po, një prej kushteve ma të rëndësishme është, ti mas parti vetë dush më koni musliman i mirë. Dhe mos nëzita, mos ungut me grunë të onde. As me fëmijët e tu, as me prindët e tu, as me vllazërit e tu, se urtësia është një çështje shumë e rëndësishme, sikur Allahu te baraka ve teala, çka thot Allahu dhul jilal në surën Bekara, "Wa man yu'til hikmata faqad utiya khayran katira." Kuj Allahu i ka dhuru urtësi, atij Allahu ja ka jep shumë të mira. Të mukon i urt, mukon mjeshtër, mukon usta. Wallahi çtash unë jam i sigurt që me bu me qëtash me mdalmet mu zotin arujta, din? Edhe mi o thonë juve, hajde po dalim korz, bismillah, Allahu Akbar, e ti marim do palica e ty him kafi që verend, bismillah, Allahu Akbar, bume, dhe i sot në këshin rejneve, ata ja na, ata e ti zimbo kohër kri. Me bu me mdalmet mu, ju vini mas meje. A ka bo vakia në heret që shtu në kone pejgamberit? A ka bo pejgamberin në rejë kështu? Hej, Rasulullah, o konë sejtë, ku o konë sejtë të i bunë qabe, qka i kanë qitë mbi kretë, mbi krytë tina, qka i kanë qitë? Plonëci në devës, dhe ju dini qka më banë plonëci? Me ndytësi, ja kanë gjujtë Rasulullah i tërësë. Qka mos i kanë banë? A i ka marë pejgamberi, djemë të ri? Mos me ndojmë në qena në matë fortë, Allahi... Omeri ka kalu ka një rrugë, shejtani s'ka guzoft një rasa i rrugë. Qfar burat ma i ka pas pejgamberi me veti? Po, ka momente të caktuara kur piqen kushtet, edhe palicat. Po, ka dalë. Ajo derë si mram, shumë derë se du të mu kalu për marë deri të palicat. Shumë derë se, na përdojmë me shku taj derë si, ja, se shkon është, nuk shkon është. Blazër, duhet të jemi të kujdesshëm edhe ta instalojmë në jetën tonë, në davetin tonë, urtësinë me vetveten, me familjen tonë dhe pastaj me të gjithë të tjerët. Mos harroni, kjo është shumë e rëndësishme. Nëse don më koni i suksesshëm me grunë, me prindrit, me fëmijët, mos e lë pa e përmend, pa e funksionalizu çështjen e urtësisë dhe maturisë. Dhe jo më ungut. Elementi i dytë. Në këta jetë, që këta djelmosha, kanë qenë të sukseshëm, dhe janë dalë triumfues, që pëtët, faljendhur e juha ezke ta amen, faljetikum berizkim minhu. Tha, le të del njoni prej neve, prej shpeles, edhe le të zbrit në qytet,
edhe le të shkon me napru ushqim ama të halalit. Lazëm, element shumë I rëndësishëm, nëse ne dëshirojmë me qenë të sukseshëm në fejnë to, nëse ne dëshirojmë duat tona të pranohen, nëse ne dëshirojmë që fjala jonë të ketë vend dhe peshë, halali është element dhe faktor I pa diskutushëm. Shumë më rëndësi është elementi halalit. Qërë bëktan, qëfar hali unë konë? Hej, këta jonë të luftu për eksistencë, a më konë gjalla me dekë, se mbreti po I thotë kush nuk më beson mu që jam zotë, unë kom me I vra. Këta nuk I kanë haru parimet. Ani, problem, krize madhe, zvalë më ngrë haram. Për pas kur rezikohet jeta njeriut. Du të ndalem të këj moment shumë I rëndësishëm tek halali, tek ushqimi halal dhe në përgjithsi halali, si e fitojmë pasurin. Fillimisht, dëshiroj të përmendi hadithin e njërët pejgamberit alisam, thotë Rasulullahi sallallahu alisam, gjdo trup I cili ushqehet me haram, ai trup I takon zjarët e gjëhnimit. Allahu na rujtë, ja Rabbi. Ai trup I takon zjarët e gjëhnimit. Na e kemi vlazen, e kemi një problem serioz, kur flasim për haramin tek ushqimi, ose tek fitimi pasuris. Po, thot, qëra, unë, elhamdullahu, unë me kamatë së punaj. Ai kamata është, ai harami klasik. Mirë po, ne duhet jemi të kujdeshëm që në fitimin e riskut tonë kemi shumë të kujdeshëm e mos të përzim riskun më haram. Se pastaj, ajo I ka pasojat e veta. Ju e dini, a njeri cili kam betë në shkretir, pa ushqime, pa uje, I ka që durt, ka thonë, ja Rab, që ka thonë pejgamberi, kam ja pranu Allah u këtina doan, ushqimin haram, teshat haram, ujin haram, devën haram, edhe përdo të ja Rab. Se pranon Allah u në gjilal doane, e ati që krejt që ka I ka, dhe I pëjtë një ka haram, këtu e lemaja vlazen, kanë folë edhe për një qështje shumë të rëndësishme. Kur jemi tek halali, po flasim, për qështje në halalit, se fitojmë pasurin. Dhe gjoni që ka kanë përmendu lemaja, subhanallah, qëfar feje madhështore e kemi brevlazen, po se dimna, Allahu na drejtoft, ja rabbe në allë zotë nuk të mbarë. Ulemaja, në librat e fikhut, ekziston një kapitull, babul I gjara, kapitulli kur ti e merë argatin, argatloku, dhe kanë thonë ulemaja, dhe gjoni qëfar feje madhështore e kemi, shqoni qëfar shoqërije dëshirojmë ne me formu, O vlazen, ku për ne bre, Allah I na falë, ja rabbe na drejtoft. E bre, na nuk e dim bre, qëfar feje e kena bre. Me dit na qëfar feje e kena. Dhe mu bona muslimon të mirë. Po qëfar demokracie bre, po qëfar sistemi bre. Po nuk ka sistem ma ideal. I cili ka me e formu një shëqërit që ndosh si kur islami. Tash kini me përmen që kam fullu le maja, para 12 shekujve. Para 11 shekujve, po thojnë ulemaja. Nëse një njeri bën marrëveshje me një njeri, mja kry një punë, argat me punu punë fizike, punë torë, s'është më rëndësi. Ti e punë dhënësi, a I tjetëri është punë marrësi. Kanë thonë ulemaja, nëse këtë që ty ta ka jep dikush, ka thonë prej namazit sabahit, dej në këshon ti e argati jem, je punëtori jem. Se të na kur thuhet argat, të na mendojnë argat vetëm qëta që punojnë punë fizike. Jo, edhe punëtorët, edhe nën punësa të jonë një farfor me argat, dhe me kënë nën punësa. Kanë thonë ulemaja, nëse një nën punësë, dëshiron me falë në mëz në file, në orarin e punës, a lejohet, që që një që farfeje e këna na? Nën punësi, shef, jurist, doktor, profesor, nën punës, në kohën e orarit punës, a lejohet me falë namazin farz? Po. A s'bohet mua betë kjo punë? A dhe se tash dikush dhëtë, për farz? Shko. S'po mlenë me shumë, Allah jo, që a I shef jem, s'po mlenë me falë dreken, dhe të me shumë punën? S'po më qysh? Qytë 20 vjetë ti mos me falë namazin, a? Hajtë vre se kur vjen në akshom I falë kaze, jo bet du të me shumë punën, apëton? Ja du të mu marrë vesh me shefin, ja du të me shumë punën. Për namaz farz nuk ka këtu me vetë, mes me vetë, a bën. Për çka kanë folur ulemaja? Për namaz na file. Bilem këtu tash ulemaja kanë bë polemika dhe ka divergjenca për namazet sunete, për shembull suneti drekës.
Ka thonë lemoja, ninën punës, që është punëtor dhe merë pagë prej ninjerit, a lejohet ky me thanë namaz na file në orarin e punës? Pse kanë thonë këta lejohet, kush pëdim për juve? Ha, pse a lejohet, që ka kanë dorë me thonë? Nëse falë namaz na file në kotë orarit, e nuk i krynë punë që paguat, a e ka pagën halal? E, feja jonë është madhështore. Që ka bëjnë në punësat e qeverisë të Kosovës, në punësat gëjtë, dhe është ta qelin iPadin në poqin, ja desktopin edhe kur ti hinë Facebookit, e lujnë shah, e lujnë letra, e lujnë populli për të shërbime, ata lujnë letra. Prit, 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 o, ty lujnë letra është, ti prit, ty ta mërmendja që ajë, ku me di që farë punë, ajë ty lujnë letra. Për fatë keqë, këtu kjo është goditje e rëndë edhe për hoxhallart. Se dhe gjallartë jo në punësa, në një farforme, edhe gjallartë jo në punësa. Hoxhë fëndi, ti e obligu me dalë me i falë 5 kohë namaz në gjami, për që të po të pagun, për që të e më rogën tipi bashkës islame. Ki me dalë me i falë 5 kohë namaz me gjemat në gjami, ki me mbajt hytben, ki me imësuf mitë e muslimanve, fenë. More hoxha jemi ndëru më Allah në gjennet qoftë. Nëse për 30 dit ti 20 mungesa i ke bo, hoxhë fëndi, ata mërmendja që ki rogën halal, që me qatë rogë pirit fmit. Subhanallah, problem. Apo e shini vlazën që farfeje madhështore e kemi? Apo e shini si